Në kuadër të reportajit për shtëpit e bukurat Kosovës, javë pas jave kemi sjellur për ju shtëpit të stileve të ndryshme. Kësaj radhe do të sjellim një shtëpi krejt tjetër nga ato të cilat i kemi prezantuar deri më tani dhe jemi në komunën e Gjakovës, përkasisht në Brekos të kësaj komune, ku do të prezantojmë shtëpinë e Zek Colit, i cili jeton dhe vepron në Holandë. Mirë po, këtu në vendindje ka ndërtuar një shtëpi të bukur të cilën do të keni mundësi ta shihni tani. Edhe pse kjo shtëpi në shikim të parë duket e vogël, ajo në fakt ka rreth 180 metra katror. E këtë do ta dëshmojmë pasi të hyjmë brenda saj. Një shtëpi modeste, me një stil të veçantë, e përshtatshme për familjen, ishte kërkesa kryesore e pronarit të kësaj shtëpie. Obori që ka është rreth 2 ari e gjysmë, rregullimit të së cilit pronari ka kushtuar rëndësi të veçantë, duke përdorur kryesisht drunjë të gjelbër. Pronari ka zgjedhur që në këtë pjesë të shtëpisë të ketë këtë verandë të bukur me pamje nga kopshti i shtëpisë, si dhe të ketë dalje direkte nga dhoma për qëndrim ditor, të cilën do të keni mundësi ta shihni pas pak. Ndërsa tani vazhdojmë për të parë interierin e kësaj shtëpie. Në pjesën qëndrore të kësaj shtëpie janë të planifikuara në një vend, hapësira për qëndrim ditor, kuzhina dhe trepezaria. Mobiljet në pjesën e qëndrimit ditor, përveç efektit parësor, ato edhe shtrihen dhe mund të shfrytëzohen si shtretër për fjetje. Këto dritare nuk shfrizohen vetëm për të përcjellur ndriçimin natyral në këtë hapësirë, por edhe për të kaluar në verandën e kësaj shtëpie, dhe ka një sistem mjaft të veçantë. Pronari i kësaj shtëpie ka preferuar që gjatë ditës në hapësirën e qëndrimit ditor të ketë ndriçim natyral dhe vetëm natyral, ndërsa në mbrëmje
ka vendosur një tjetër sistem të ndriçimit, duke mos vendosur abazhur, por e ka përdorur këtë sistem të veçantë dhe dy pajisje të tilla janë të vendosur në këtë hapësirë. Nga hapësira për pushim aktiv, qasja në trepezarin dhe në kuzhinën e kësaj shtëpie është direkte, ku pronari ka vendosur që të ketë mobilje cilësore dhe një kuzhinë jo shumë të madhe, por shumë funksionale. Hapësira qëndrore e kësaj shtëpie do të vazhdojnë për të prezantuar 3 dhomat e tjetër. Kjo është dhoma e pronarit të kësaj shtëpie, e cila ka rreth 20 metra katror. Në këtë shtëpi janë edhe dy dhoma të tjera të fjetjes, të cilat janë të arreduara ndryshe nga njëra tjetra. Në kuadër të kësaj shtëpie janë edhe dy banjo, ku sanitaria e përdorur në to është mjaft cilësore dhe shumë funksionale. Shikues të reportazhit për shtëpitë e bukura të Kosovës ma pikturon ëndrrën, kjo ishte shtëpia e Zek Colit këtu në Brekos të Gjakovës. Ne juftojmë të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook Shtëpitë e bukura të Kosovës viz RTV21 për të na propozuar shtëpitë e bukura kudo qofshin ato. Për fund dua të falenderoj edhe butikën Durguti, i cili u përkujdes për dukën time. Shihemi javën tjetër nga një tjetër shtëpi e bukur.